Nxënësit edhe mësimdhënësit e arsimit fillor dhe të mesëm ju rikthyen në procesit edukativ arsimor pas së ndërprerjes së përkohshme të grevës thuajse trejavore. Zhurma e nxënësve dëgjuai në të gjitha shkollat fillore, por jo si zakonisht. Numri i nxënësve në klasa ishte i vogël. Unë jam klasa 9 dhe sot ka pas vetëm 10 veta, gjithsej jemi 35. Mbajtëm 3 orë të para, po nuk ishim nxënësa edhe për atë disa dhe shkum. Shumë prej nxënësve thanë se u kishte munguar mësimi, shpresojnë ta kompenzojnë materialin e humbur. Po, shkolla na kishte mungu shumë, sot nuk ishim shumë nxënësa, ishim vetëm 5 nxënësa në klasë. Shpresojmë që të ta kompenzojmë këtë humbje dhe të kthehemi së më shpejt në normalitet. Besim që prej ardhi, prej javës tjetër mund t'i kompensojmë të mësimet, notat e tjera. Drejtuesit e shkollave ankohen se vonu njoftuan për ndërprerjen e grevës. Ndërprerja e grevës u bë pak në moment jo të duhur, kështu që kishim edhe vonesë për informimin e prindërve dhe nxënësve për ardhin në shkollë. Mirë po, neve si shkollë, orët i nisëm në mëngjes, prezenca e mësimdhënësve ishte në rregull, nxënës kishim pak në numër të vogël, mirë po atë duke marrë parasysh se tash edhe premte, edhe shumë në afat i shkurtër për informimin, kështu që po orët u mbajtën. Po, me ato që ishin, orët janë mbajtur. Prindërit e mirëpritën ndërprerjen e përkohshme të grevës, thonë se çdo mosmarrveshje duhet të zgjidhet pa dëmtuar fëmijët. Nuk duhet të ishte ashtu, nuk duhet të kishte ndërprerje. Tash për fëmijët është vështirë, posaçërisht për maturantët. Tre javë ishte shumë, ngarkesë për prindrit, gjyshrit e gjyshet, secili ka të drejtë të kërkojë të drejtat e tij, por përparësi duhet të kenë fëmijët. Greva në Qerdhe, arsimin fillor dhe të mesëm filloi më 11 prill, për shkak të pakënaqësive të punonjësve në këto institucione, për paga të ulta dhe mos respektim të marrëveshjeve kolektive.